Hajde, hajde, bravo. He is. Po ja pra filloi dhe kjo javë e mrekullueshme qesori. Në qesor. Në qesor. Nga eksaktimi këndës sa harxhum. Harxhum. Ruj, ruj. Për gjithë javën. Ruj. Harxhum për gjithë javën. Kur vjen momenti masa ne. A është vërtet kjo që parët nuk e asgjeni më, ë? Po po. A duhet? Kota që një bisedë çu. I haqesh, me gjësh të ha. Ha salçiçe kocka i ha. Si haqeni? Po ti kthesh në salçiçe apo jo, okay. Ora, duhet legu tash një pyetje. Si është duhet? Je të rezidi më mirë të qash në një Ferrari se sa të qash në rrugë. Po për çfarë, për çfarë duhet leku? Ha, kota që. Për çfarë nevojë mund të ketë njeriu? Okej, ha. Është e vërtet që leku nuk e blen lumturinë, po. Por të ndihmon për të bler gjëra që të çojë shumë shpejt drejt lumturia. Që do të thotë? Jon një jaht, një Ferrari. Shkon më shpejt drejt lumturisë. Ah, po kënaqësisë. Po më mësi i bob, më shumë ata që janë të lumtur ata që kanë. Si rës janë? Se janë, ë? Si e zgjodh mirë, zaj. Sa kam bankë, zot? 350 milion euro. A, pa mirë më regu. Po fledhë i qik, po fledhë i qik. Okay. Jo, se maj menke në pasi shokun tone, që u qodhe notën, mos më ru legët, pa. Mos më ru legët. Edhe i të njojtin halësine. Soj. E, mirë më broma, përshëndetemi se vini sotë në sotë në glanë. Haj, mirë më broma shqiptarë, ju rujtë zotit. Amin. Me ty, me ju. Atëre, u zhvillua një fest, unum, një tradita shmojgjësh në Shëngjin. Tirana Hamun. Muzikë elektronike. Më ve pak një pjesë, një muzikë elektronike, mërë DJ. Më ve pak, që ta kemi në sfond. Për një tekno, për një tekno. Tekno? Se tekno tona kanë qënë Dr. Alban, po për një nga këto treja, të sot. Atëre, unë blodhë rinia, unë blodhë në djetë të tërë. Quna e goca, e. E ti për qarë merdi keqë kur pash pamjet? Tash si ikën vitet, më s'kemi më qitë, s'kemi qenë atje. Festa tona, man men. E gjitha të moshën tonë, ka gjenë DJ Alban, This Is My Church. Po, pro DJ. Jo, Dr. Alban. Dr. Alban, DJ Bobo. This Is My Church, a God is DJ. Jo. Stop on me. Do t'a gjej këngë që i ngjan kësaj muzike. It's my life. Jo, mërë, jo, është një tjetër. Do t'a gjej, unë do t'a vëmë pas pamire. Ma vej qika të snap, më. Ma vej qika të snap, më. Ma vej qika të snap. Si man me snap. Jo, kongë, më vej pa kongë. Si man me snap. Jo. Amerikanske firma Transceptor. Me gjinset ngushta, skini. O, zot. Gjinset ngushta. Ndërkohë, jam i sigur që pas i emisionit e shirë, në orë nëndë, kur nëndë e qare ke gjysa i biti, ikim shpi, do të quni për sket turve e që bodi. Për në flige mërë se kom shokë. Kom shokë një dhe të babi jodë me që kongësh. Kom të lunarët. E kumuri lalës, o ti mu qafar. Stop! Këtu së më thotë gjo. 60 vite kongë. Edhe është në playlista prapë. Oke. Nuk të erdi keqë përmë që si ishe dhe ti kjo numi? Doja të shkoja, për ishim punë. Lete për punës e kush gjohë e që e kodë. Unë për rave dhe për tekno, unë gërdhë. Ja, ja. Gërdhë. Lene punë, nuk është qështja punës, qështja moshës. Ku janë gjigjat, gjigjat? Kuçkoqin në këshumër? Si, rave ne? Ne ku hidhemi ne? Gjo. Nga që hidhemi ne kërcejnë të tjere, do përdo. Pra, kër hidhemi ne që kërcejnë të tjere. Kër ne bim tokë tjere. I nuk e ti. More vagabon. More vagabon. Terona edhe me janë 4 tipa si ne në përcepa që hidhen edhe kërcejnë të tjere. O, po një qesë, i keni kohë. Me njësë pa kante kondensatorin plak bojnit. Zakon tashmë në këto temperatura që vindë në ngritje. E si zdo me edinje. Lue njoni më lusku një glutal. Nizë një pak atë. Ku shë kalën këtë 31-shit? O, jull, me gjithë jetu po.
Me gjithë të mundu kamera. Nizë një qikë, nizë më plak një qikë. Nizë njoni, se piqëm, plasëm. Ha mos se s'keni për ta ndjenë shumë një putonë. Gjithë tuk, të e bështi, jo se e pojti. Ha më bëjë. Cile, cool, yeah, you know what I mean, cool. Yes. Oh, yeah, okay. E, quam Clintonin atje. I cili festoj gjashtor dhe punoj 3 minuta. Jo, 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 të dhemi sinqer se nuk du të tërgjë mesajet. A ti si erdi? Do i lexoj mesazhet. Një sekond. Një sekond, do i lexoj mesazhet. Çiko, do i lexoj mesazhet që ti jemi të qartë çka ka ndodhur. Atëherë. Çiko. Oho. U kënaqë ka shumë, më çoni përsëri. Çfarë thot? Xhirova thot në Sunset këtu ke Unumi. Ka dalë super, gallat lojra, pyetje kërcime. Njërin e detyrova thot futet në detet e tjerë. Kjo duhet të jetë e tjerë. Pastaj thot, zemra, po riktej sonte un, ja ku e ke? Lexoje. Po pra po. Po riktej sonte un. Po. Doli një pronar një hoteli thotë më ofroi të gjitha fri se kishte shumë respekt për mua. A me? Ta thashë ka punu 16 minuta, 48 orë. 3 ditë të hëngë me dëpime, nese. E di si do vi, edhe këtë do ta ketë në dhime. Okej. Okay. Kështu. Iku, tha i mbarova të gjitha, pasaj për riktej un se doli një pronar që më ofroi të gjitha. Pa sigurisht minon, sigurisht se punon ke stopi. Në regull, temën tjetër do ta kesh këtë tregu i paktive, që është atjerë. Baldushk, baldushk. Ishala po deli pronar hoteli të të marri qoban atjetër. Okay. Dini një pak. Sot kemi arru në Shëngjin për të kaluar sa më bukur, po edhe për të pyetur të pranishmit se cili është sekreti për të mbajtur mend një natë magjike si kjo në Unum Festival. Let's party! We love Albania! Pufni dhe qupa se bota është të ratendja, është këndishëm. Again, uuuu! Ja ardhë më shumë për qejf, për të gjuar muzik, për alkohol, apo për të gjuajtor? Për të gjitha! Se nuk pim një herë gjanëm të vinim një qef. Sot e keni nda mëndin, do bërë një tap, apo? Ne imi tap 24 orë që kështu. Ka më herë, vu! A bëhet qef duke qenë esëll në një fest si kjo? Normale që po, shqipin kyro, se njësa shqipin njerëzit. Nuk duhet të pi shumë që do. Jo, jo, nuk duhet të pi, po pive shumë nuk e shkon. Ju ka gjithë në e qënë dhe i tani, më thoni drejton. Po tutem. Kam vri. Shini se që muskuj kam bërë, shi! E lumë, pas ke për përparime. Kota e sajtë është? E kam e... E kam dajt një mërimin, e treta, a katërta. Më qupa, e po jo kështu dhe jo, o. Ne po knasemi. Aha, ke pyrë në e qika po? Jo, azë, vetëm alkohol. Qupa dë burë. Qupa të sot i din të gjitha. Nga njëshi dherë të gdeta, sa jeni shpirti festës? 10 of 10. Seriozisht? Normalisht. Po si shof shumë, apo? Po pritë, është fillimi, akoma. Po mbarimi si është? Mbarimi të shi, dhe të shofim. Juftojmë që të na shifni si dhe për mbarimin? A më bëfshi, kur banë më bëfshi? Kja ardhë vetëm, apo me buk me vete, me dashur? Me buk me vete. Ke pirë në e qika pa? Po, po. Me notin, si e me notin? Për, knoshtë, okej. Seriozisht? Do vishqi dhe shjerë. Oh, ladies and gentlemen! Dhe gjoda një. We are here in the Unum Festival. Qënke egër, jeni egër. Where are you from? We are from Israel. Israel. Can you make now 10 pumps? Pumps, of course. Make. One. 4, 5, 6, 8, 9. Aha. Next. Ah, very good. Baby! Ja, unë gimnastikën e mëngjezit sa për të mos bën barkë, di. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ndje si e të jep kjo loj muzike kur e dëgjon dhe kërcen. Freedom! Kur te është bëhe shtap, ku fillon dhe shikon kuaj që fluturohin e flutura. Ja, ja, unë kom ato, kom ponit e mirë. Jo me poni, më mirë me poni. 3 ditë që ka marrë.
dhe ti dej. Dhe ti nga kam ardhur se? A njerë. Nga Londra. Ka arë nga Londra për këtu? Ka stilën. Ka arë me burin sa ta? O, gjithon me burin. Man me burin. Nuk do len vetë. Gjelozi e vraj grua, mëta. Nuk ma merë mëndja të kini a gjelozi. Po të kishit gjelozi, nuk do t'i linit gratë vetëm e të brinit në përbot me nga i pushë në dorë. Nuk e lë vetëm. Jo. Me e thamë. Rëzik. Unë duhet të mbaj mënd të natë, qëfar duhet të bëj unë sonde për të mbajtur mënd të natë? Do vazhdon të pishë si ke pyrë deri tani. Unë mendoj që po nuk pive, nuk e shion do të lë atmosfera. Ka lidhje, unë jam vetë si natyrë shumë ekspresive dhe... Jem vetë tapja gjitha. Ka gocat bukra apo jo? Unë jam... E ke këtu ato? Ju! E të moshë atjejen, janë të rinjë! Zjetin një ujtë, dë gjohë mua! Kanë moshë të keqen hala! Ne të shkonim atje! Po s'dilqim do t'lagurit. Si e me një ujë, thot që ujim. Neve, du t'me nalon 2 dit në ujë, stop. Me nader dhujnë e parë. Si ngrosh 3 vjeqare për shkopije. Ku që i qemi non? Ne nuk dilqim do t'lagurit atje, se na duket kanapjerja e leshe që kemi poshë. Dalim do t'lagurit. Prëftohje. O DJ, gjitha të kongën më fethles. God is DJ. Ose gje pyeti Clintoni, keni pi gjo, veç alkohol. Vetëm alkohol. Po pse mi mo, për që shkohet atje? Atje qik alkohol e qik kërcim, kaq, ka mo. Rini, rini, si qelibari, plot dije tru dhe shkoll. Mustegje kane baftjari ta morësh hol, hol. Themi pas pak si thua. Kur të duash ti? Okay. E këtu do jemi, ku të shkojmë? Qëndron aty për një histori sa të trisht, për zonjën që ka probleme, aq dhe për komshit që e kanë pranë. Qëndroni. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.